Selam aleikum, të nderuar dëgjues, përshëndetje për juve që na ndjekni. Takohemi bashkë me edicionin më të ri të emisionit edukativo-fetar që transmetohet direkt çdo të martë. Me neve në studio është profesor doktor Shefqet Krasniqi. Profesor, selam aleikum, mirë se jo ardhë. Aleikum selam, rahmetullahi wa barakatuhu, mirë se ju gjejmë. E të ndëruar të gjuhës telefoni që ndroni hapur që tani 024 156614 është numri ku mundeni me na telefonu dhe me na dërgu SMS pyetje në pot njëti numër. Pra, mund të telefononi 024 156614 është i hapur. Profesor, deri sot kemi dëgjuesin e parë në fakt në linjën direkte, po filloj me marë pyetje që na kanë arritur sot, por edhe pyetje që na kanë mbetur pa i lexu javën që shkoj, dhe po filloj me njëherë me një dëgjues i cili e ka dërgu këtë pyetje javën e kaluaj. Përshëndetje, thot hoxhi nderuar, deshta me të pyet në lidhje me biznesin, fitimi, thot në një biznes ku fitimi është më i madh në krahasim me investimet. Desha të pyes, për shembull, thot a lejohet një gjë e tillë pasi që në të gjitha biznese thuaj se çmimet janë të njëjta dhe nëse unë e liroj produktin, atër kjo nuk më kushton diçka në biznes, por a mund të jetë si provokim për konkurentët? A është e qartë? Apo është pak e... Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, falendrojmë Allahun e madhrum, dhe bim salavat në pejgamberin e bekuar, mbi shokët e tij të nderuar, mbi familje ti të respektum dhe mbi të gjitha ta të cilët kanë ndjeko rrugën e ati burë të madhë dhe e resa dhe kësaj dite dhe ta të cilët dhe të ndjekin atë rrugë edhe mëtej dhe e rinë dite në kiametit. Pastaj të ndëruar vëllëzër dhe motra, ku do që jeni, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Pyetjen të cilën e ka parashtrua për ka bërë ndëruari ka të bëj me sasin në thëjza të lejuar të fitimit. Për shambull, nëse një artikull e ke ble 10 euro, a lejohet me shit 30 euro e që i bje me i fitu 20 euro, me të metë në gjep, ose me të metë përmi 15 euro, e që i bje mbi gjysa. Se pari, vlenë të ceket, ajo qëfar ka thonë pejgamberi, sallallahu aleyhi wa sallam, apo të ipen disa këshillën e përgjithësi, ndurto, ajo qëfar ka cek pejgamberi, aleyhi salatu wa sallam, se tregtari duhet ta fitoj me ndjerës halal, duhet të jetë sinqert në vlerësimin, në cilësimin dhe vlerësimin e mallit të tij, produktit të tij. Duhet të ik çdo mashtrim apo çdo fjalë apo çdo përshkrimi të mallit i cili mund të konsiderohet mashtrim. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, at-tajirul aminus saduq, tregtari besnik i drejt, i sinqert, ma siddiqin, wa shuhada, wa salihin. Ditën e kiametit, qaj të rektar, është me siddiq, me burat të mëdhej, që vinë me njerë pas pejgamberve, me shahida dëshmorët, dhe me njerës të mirë. E që i bije, është në gradë shumë të larë të Allah, për hirë të sinceritetit të ti, të drejtësisë të ti. Drejtë dhe sinqert. Gjithashtu, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam një hadith tjetër, el bejani bil khijari ma lem jetë ferrëka, fe in sadaka vë bejena burike lehuma fi bejaihima, wa in ketema
وَكَذَبَ مُحِقَتْ بَرَكَتُ بِيَعِهِمَ. Shitësi dhe blerësi, dë veta, njëra pol shetë, tjetra pol blerë, kanë të drejtë zgjedhjeje, vendosje, apo dojnë me vazhdu që atë kontratë të cilën kanë bërë, apo po dojnë me prishë, për deri sa janë qatë me gjilesë që kanë bërë kontratën. Kjo pjesa pare hadithit. Pjesa dyte hadithit, që përna interesenive këto, e nëse ata të dytë, shqitësi dhe blirësi, janë të sinqertë dhe i tregojnë të metat e mallit, dopsi të mallit, do të ipet aty në bereqet në shqitë blirëje në ati mallit, e që i bie, bereqet ka aj që i merë paret, dhe bereqet ka aj cilë e merë mallin, sepse kanë qenë të sinqert në shqetblerje, të drejt dhe të sinqert. Pjesa fund të hadithit, wa in ketema wa kedheba, por nëse ata e mshefin, qëllimisht, të metën e mallit, e maskojt, dhe rajnë, rajnjon i tjetërin. Atëherë, muhikat bereket u bejëjhima i fshihet aty. Muhikat është i fshihet sikur se me kap tabelen me fshih. E drasën me fshih, e shpuzën me fshih tabelen. Muhikat fshihet. Zhduket, humb, tretet, s'ka bereqet, shqitblerje aty në. E që i bje, shqit si që ka shqit malin, parët i ka marë, ama kur hajrin s'ka mja pa, dhe kur në të bereqet e zotin në ka me dhon. Dhe kunder të kësaj, blersi i cili ka blem malin, a i malin ka marë, for kur hajrin s'ka mja pa, dhe kur zotin të bereqet në ka me dërku, në ka me gju. Pra, shqitblerja është e bekuar, po, ama me kushte, mbi të gjitha sinceriteti, drejtësia. Nuk ka me mshef mallin, nuk ka me masku mallin, nuk ka me rajt, madje nuk ka me bobe. Mirë. Se kjo temë je gjatë, po ekstreme gjatë. Kjo shkencë në veti, shkencë e shqitblerës, shkencë në veti, e qëtë shkencë e transakcioneve. Mirë, ndër qështjet, e cika këta, si fajde, si dëbi, po të njëtën kohë, me pëlqeu pytja e ndëgjusit, sepse kuptohet për kësaj pytje, se aje është njëri cili ka frigë Allahën e madhruar. Nga se aje pofitan shumë mirë, ama ka dro, është të dyshim djali, a thumë më zval, po i hynë hakun e mështerive, e ka me dalë para zotit neseroju njerës. Pse mëre ka që pak njerës e ka ngallë punën e ahiretit, punën e heretit me pas gajle para si gjithash. E kjoj djallash e ka gajle në heretit. Andaj po pyrt, a kam të drejt, a me fitu më shumë se sa që investoj. Po, jo, edhe qështa thelbi pyrtjes ishte a kam të drejt me ullë unë qmimin, sepse kretë bizneset e tila e ka një qmim. Në treg, po nëse unë e uli qmimin, unë nuk humbi, po kam frikë, thot se mos po i domtoj, po i fusë në konkurentat atjet. Pa, më pjesa dytë kjo, po. Kuptova që pjesa dytë. Pikspari, pra, nuk ka në shëriat përqindje të kufizuar të fitimit, që nuk o zanë me te i kalu. Asë njëherë. Asë njëherë, nuk ka. P
pronari tregtis i mallit, pronari i mallit është ai i cili vendos sa më sa çmimin për pas, për pas në artikujt elementar për jetën e qytetarit. Nëse e te i kalojnë masat, e te i kalojnë mesatarën, e te i kalojnë çdo kufi, për shembull tek një artikull elementar është buka. Imagjino, nëse furtarët mirën vesh, bukën me bëhet gjysëherë një bukë apo një herë. Dhe më thirë në mëntë asaj se është drejti jonë, ja, furra jonë, pare tonë, drejti jonë, dashë, blimë e dashë me se hani, hani kumpira, hani lakna, hani pasëll. E jo, kësa rastet dohet me në tërhyë e shteti. Sepse është interesi shoqërorë që është më i madhë se saj personal. Për ndryshe, nëse në një artikull nuk më varet për i ti në jetë, për shambull s'kur se punë e teshave, vesh mbathjes, nuk është elementar esencial për jetën qytetarit, tregtari ka të drejtë sa dënë me fitu, kje parë. E dyta, që është ka drejtë me angrejtë qmime, sa dënë ka drejtë me zbritë qmime. Kër të zbritë qmime tani, këtu më varet për njetit tina, e ka zbritë qmime për me dëmtu tregtarët e tjerë, apo ka zbritë qmime për me mëshërue qytetarët. Dhe veprat janë si mbas njetit. Unë kam drejtë me lujtë me qmime timin, për ata për shambull shumë hardikush e qëtë likuidim, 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 zbritje, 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 sepse ndoshta ka ndonjë prek, ndonjë kutadiu dhe qëtë zbritje. E që e zbritje vërtet mund të dëmtoj pranar të bizneseve të ngjashme, por kjo faj nuk ju ka. Pastaj kjo se ka bu për natë i tyne me falimentu ata, por kjo ka planet e veta, ose ka që zoti malë bëllë, dhe një azbëri qytetarëve. Për shembull në Ramazanit, azami. Për hitë Ramazanit, të të burë, letë marë njerëzit. Ose vjenë bërame, o letë veshën njerëzit. Kanë agjeru, letë veshën, veç shpenzimet du mi pagut. Që të me i ditë Ramazan, këm e punu për punëtor të mi, për haqjimet, për shpenzimet, kaqë. Veç mes të binë në 0-0. Dere në 0-0, nëse bi, jam i knaqë dhe asë një trohë nuk e kam problem, sepse po du me kontribu për qëtatarë të mi për fesën bëjran, për shambull një supermarket apo një dyqani madhe cili ka tesha. Tani, kë mund të dëmtejt disa dyqani tjera të më dha të tesha, për ty besi ka faj ka tyne. Sepse këse ka zbrit qmimin për me dëmtu ata, për ka zbritur për me ndimu njerëzve, apo me hek madhen që ka vjetru e tjere tjere. Allahu ala. 024-156-64 është numri ku mune me na telefonu, për edhe me na tërku pytje, ma bëjnë me dje që e kemi të gjusin e parë, alo. Salamu alaikum. Aleikum selam, urdra. Dërsta një pytje. Po, urdra. A ban mu falë për mes kajtis apo i derit në një fejumë, në fejumën. Kështë i qeme. Mirë. Dhe më thonë njëri në shtetë tjetër, damat. E kjartë, nëse nuk keni diçka tjetër, ju përshëndesim. Natën e mirë. Po thot jam i Fejum, dhe me të Fejum e njetojmë në shtetet ndryshme, a mundemi me u falë me imam zbashku për me Skype-it apo Viber-it? Jo, thuj Allahu, me dëzgjenetit qoftë. Të ne për me Skype-it a Viber-it, më shumë, selam alikon fisnike, që shi e mirë, a ke falë namazin, që falë, Allahu në gjenet qoftë. Se ka arkoha namazit, e mështë të shtymë namazit, e namazit me kohë më falë ma se vapë, ndërsa më falë me më mënjan me tjetërën në asë një mënyrë nuk bënë. Nuk bënë. Ja. Atër, pranojmë telefonatën tjetër, alo. Alo, selam aleikum. Aleikum, selam, urdra. Për shëndetje për hoqën e studia. Gjithashtu. Dashta dhe javë. Shëndetit dhe qam, Allah isha Allah ishtë problem me mirat e kësaj dhënjo dhe gjeret. Ame, përndirit. Urdra? Puna e shqatit. Jam një motër muslimane,
kam të mledhra gati dhe rrite, i kam kursu për haqë, ama ashtë më mërënënja, a i kam obligim i dhanë, kam dhanë një dyherë, dhe dhe qatë e kom logari, ama këta është 3 vite më s'kom dhanë. Ato që vëtë vjetë jënë t'i rujë, ta është e kam obligim atë të dhanë. Mm-hmm. Ashtë kjo është profesor? Po. Mirë, nëse nuk keni diçka tjetër, ju përshëndesim. Edhe një pyetje tjetër, po, urdhra, po, ban, urdhra. Edhe lexoj Kur'an arabisht, se mësoj në xhami, domethën. Edhe tash po porositi njerëzit me lexu Kur'an, edhe për të vdekur. A më mos po më pashën zemra as dista e kom. A ka tash ti po të kam po ngjatin fare? Që të lexoj ja kryni hatme, a më zbis, ta s'pon përshon zemra ashtu, po të ashtë njerëzit po të obligojnë, jam i morë, zdi, që më bo. Mirë. Do të amërë një edhe këtë përgjigje, inshallah ju përshëndesim, që do të mirë për juve, profesor? Po, sa për këtë pyqës parë, kam ledhë para që 10 vjetë, 8 vjetë, 5 vjetë, dhe bërë me, në fakt të duhet me dhonë zëqatën për të, por e të ka dediku për hanqë, po, duhet me dhonë, gjësysh. Po, duhet me dhonë. Për shdo vjetë me dhonë hanqë, për shdo vjetë duhet me nëzirë zëqatën aty në parë. Nëse ka rritë në sabë. Nëse ka rritë, për vitë që ka rritë në sabë. Për vitë që ka rritë në sabë, kufinin, duhet me, e që vlerë e 91 gramve, se 85 gramve ari, e këndej duke në dhonë zë qatë. E nëse të kam blirë disa vite, në zërë jepe për një herë dhe... 3 vite, tha, që 3 vite, jepe që 3 vite dhe bjene stikfar dhe ki i bje me bukaza. I bje me bukaza. Në zërë për 3 vite dhe bjene stikfar të zotit për 2 vitet e kaluara që e ke vanu zë qatën, ka qëmë se nuk ka qenë dash me vanu. Pyqja tjetër, Allah që trujtë, që lezën Kur'an është elhamdullë, madhështia, jo zotit rujt, është pej badete, me të dashër, ata Allahu. Kur'an lezëvët për Allah, Kur'an lezëvët për Allahun, e ju për asken tjetër. Njerëzit të thonë, lezëna për të vdekur, e lezëna ndekë ndeje. Të Kur'an gjithmon lezën për zotin. Mos i mërë njëzë me kënu hatme. Mos i mërë njëzëve hatme me kënu. Se tani, njerëzit e ndjenë obligim me dhonë pare. Kër të ndjenë obligim ata me dhonë pare, si jo kje bu mirë, e ndjenë të një fallaj, ose këtë qardhëm, si jo marë paret, sa për fillim, por diku për vonë kemi ndjenë një fallaj knatësie, këtë jam rësh paret, ma dje ma tje dikur halleh ma vonë, ka me qëku menje, të lëtëzu Koranën, a thu sa mi jepë. Ta i dikur që kanë menje, a thu, të këshin më marë hale, se i qëta shirë me lirë, më marë dhe këshë më thonë le zëmani hatme, ta në hale për kërjo të këshë marë dhe këshë më thonë le zëmani hatme, si kërse këta një ishtërit, të këshë më të këshë me gjithë një punë, ama hale se ka njështë të me kërjo, pa në gjithë një punë që kërë të kërjo të ka hazë tjetërën, tani tjetërën, tani tjetërën. E ju, më të rështë i badet i Allahot, ti se ki obligim i kënu hatme Koran kërkujnë në dënjot, se ki obligim ti. Ja, Maria, se ki obligim ti. Ti më nëshme thonë, unë me i bëni doa, lutje, këtë lutna, për ndryshë, mësëm obliga me kënu Koran nanës ta në babës, mësëm obliga prezent zotit. Nuk me marrë se obligimin, jo aty i besu i marrë kërkujna. Unë këne Koran për zotin, ati ka ufshim falë, kur bëjë hatë me lutna për të prim të mi, për mësliman, për tjere dhe tjere, së për ishë për më lutët për Allahën tënë, për nanën ta në babën tënë, ama mësë zgatë ma shumë kërë që. Kaqë, Allah halim, se disa është e qartë, po. Vjen dë gjusi tjetër, alo. Selam aleikum. Aleikum, selam, urdra. Po, zëreti ju fletë ma pramë, ta. Dhe ishta me ditë ju lutëm, nëse, së këse njerë zina, dhe mund të gabojmë gjatë faljes, dhe ishta me ditë se si mund të arrugullojmë, nëse profeti ju në aleikum, selam, ka lanë në një regull në islam, se si mund të arrugullojmë lutjen, nëse gaboj. A duhet me i fillu edhe një herë, a duhet me buhu, do nga se nuk kam edhe shumë njohoni, nga që ka vetëm 4 vjetë që falem, edhe mundohem me rrugullu sa ma shumë që kjute. Zotë jash për bleft, e selam aleikum. Aleikum, selam. Me leje, Allah në gjenet qoftë.
Cënë lutje, nëse jetëm, i kimo të, pa lutje. E kishte fjallën komplet për namazin, se e kuptuva, nëse gabojmë, si me e regulu. Po, mirë. Unë kështë e kuptuva. Allah të lutë i mota, e të forcoft, e ndinë. Ose edhe për duat në namaz, për fshim krejt. Ata që nuk e dinë, ty dhe neve. Namaz se namaz, është kulminacioni, është baza, është temeli dinit, është shtylla kryesore dinit, është farzi më i madh i dinit. I dëgjesha se disa veta, 3-4 veta, hina një lokal, diçka për pak pun kisha, Hadji është trajtë, nuk është trajtë, për kena mundësi me shku. Tha shoju njerës, Hadji është për të pasë, nuk ka për të varfën. Fukara e se ka bërë që Hadjin, e pastaj, fillohëm jam spjegu. Ka adhurime i shtyllat fejës, të cilat Allah ka ndërlidh me para, me pasuni që është Hadji. Ske pare, kur për jetë zote nuk të vetë në ditë kiametit, pëse nuk e qenë në haqë. Në pare, dhe me trup dyja, trupin e ke, për pare ske. Nëse ke trupin, fëqin, shëndetin, dhe mundësi materiale, ka me të vetë zote. Për se ke njanën, së të vetë zote. Ka pasuni, ka farës, që le ka lidhe Allah, veç me para jo me trup, e që është punë e zëqatit. Ske pare, kur zëqatën se ki bërqë, dhe dy shtylla i lemangu pa i kry. Ka shtyll të fesë që Zotë e ka lidhër vetëm me trup, e që është menaj pa hangër dhe papi, me u lodhë fizikisht, e që është agjerime, s'ka të bëj me para, s'ka të bëj me oltim, me oltu me shkun qabën, me eke, tjere, tjere, a s'ka të bëj me namaz. Agjerime është agjerim. Dhe shtylla e parë dhe ka shtylla të fesë që Zotë i ka bërë për të gjithë, për të pasën, për të varfën, për plak, për të ri, për të shëndosh, për të smuar, për ata që është vendas, për ata që është oltar, dhe këtërin në agonin e vdekjes e që është namazë. Këtu e në rëndit që ka rëndit kryusi i gjithë më shërshmi. Dhe këtu e në namazi, zeqati, agjerimi dhe haqji. Nuk mund të ndryshojmë ne. Pra shëfë se tanë në kanë mundësi me ra, se kishë ndetë nuk agjeran. Pra pe agjerim për zëllohin numëri madhe njerëzve. Se kishë me shëndet është, nga në fizike shëndetit. Se kishë ndetin, bjen agjerimi. Ski para, bjen zeqati. Ski pare, bjen haqji. Ski pare, dhe ki pare, për s'kishë ndet, pra bjen haqji. Por namazin nuk vjen edhe kur s'ki pare, edhe kur ki pare, edhe kur ki shëndet, edhe kur s'ki shëndet. Zbjen namazin, zbjen. Për ata është tylla e parë, është tylla e fundit, për ata është tylla e parë, është farzi i parë, që a pyetet robi Zotit në ditën e kiametit për te. Në këtë formë ka rendit Allahu. Këtë formë e ka porosit dhe ka ardhru të dashën e ti pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem e rëndit farzët. Për ata një plët njerëz, shofën që nuk agjerojmë, por themi këta në smut, pas ka ndonjë smut, i ka justifiku Allah dhe azja. Ama, nuk themë këtë për namaz. Së dhe që tjetë, kjo nuk ka të bëjnë ndoshta me përgjigje në pytje në mutërës, por unë në knaqa që the kam fillu më falë që 3-4 vjetë dhe ende nuk ja avancu sa duhet e deshte ashtu ta një shtyrje pa këty për namaz që ndre e fort namaz mësë shëpe namaz edhe mi a kujtu e mutrave tu e mutrave të mi e vlezerve tanë që ojo njerës a i cili dënë gjenet a i cili dënë me taku zotin e vetë krye lartë a i cili dënë me taku zotin e vetë me busqeshje a i cili dënë me taku zotin e vetë e të pas bagaj me veti për i zetë zotit për hirë të Allah pa namaz mës të mbëllën dhejo mës të nëzën vëdekje pa namaz se pasha të
të madhën Allah që ka kriju tokë qiell, pun ti ka keq, keq, shumë keq, ekstrem keq. Po, nuk e dim që apo zotin një me askend, ama kështu janë ajetet, kështu janë hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Tani, nëse gabon namaz, qysh me përmirësu? Varet motër, qka gabon, qfar gabimi bon? E namaz. Nëse gabon një fjalë, nuk prish puna jo, kthesh e përsërit namaz bëhet. Po nëse gabon edhe një edhe më shumë, kthesh e përsërit. Për shambull, janis Fatiha në Thumir, janis e një surë të azame që kemë su si tre, për shambull, elhekumut të kathur, hatta zërëtumul më kabir, kella saufa ta'lamun thumma kella saufa ta'lamun dhe ti duket që pe din kur hyn në namaz të pështillet mundohesh më kthy s'ka dert hiç fare një herë një herë kthehesh do të qetësohesh edhe 10 herë në qoftë ose tu të shënu pa çan derën vend nuk mundesh me çun vend e ndërprin ku të bjen ku dush ndërprin se u merr si fatën e ke çudin vend Pra në varë qëfar gabimi gëpën, nëse gabime ka mëndësia të për aty me evitu. Nëse gabime, për shambull, ke harru me nejtë një ulljen e parë, në tehjatën e parë ullur, në kitë rast e vazhda namazën normal, por në fund të namazët fare krejtë, kur të knesh tehjatën, shahadetin, je ullën gjithëherë, jep selam në të djatë, i bënd dy sejtë, ullësh, fillan sërish tehjatën, shahadetin, salavatin, Doan lutje, jep selam në të djatë, jep selam në të majtë, dhe namazë është i plotë. Allahu të rujtë, po. Nuk e dija, kemi dëgjus në linjën direkte? Mire, mirë presim, alo? Mirë nama, selam aleikum. Aleikum, selam, urdra. One të një vjetë e gjysë, ja ku mitë në bon namaz, one përmenë që nuk mujë, se ku më posë depresion shumë, Edhe veç me iPad unë mujë me bo namaz, të një që nuk përmuj po, përmuj unë apo shumë përzihen, krejt. E qysh përbo namaz qysh? Ato, të të të. Me letra qysh? Me iPad. A, me telefon? Po, po e kjartë, Me të po. Mirë shumë. A, është mirë, asa mirë me iPad në folë. Tamam, tamam, e qartë, e qartë. Mirë, falim dirit, nëse s'keni diçka tjetër, ju përshëndesim. Natën e mirë, Allah i trujtë i më, Allah i trujtë të përcoft, elhamdulillah që a ke nisë më falë, me i kalëzu zotit të në zotit jam, onë përdu ty, e përdu dinin tënë, e përdu namazin të, namaz është i zotit i më, namaz është i Allahot, aj që dë namazin e dë në Allahot, aj që ma namazin, aj në faktë ka majtë lidhjen me Allahon, Sepse namazin për Allahun për ban, në sejde për Allahun për bjen, gjumin për Allahun për prish, abdes për Allahun për merë, punë të dënja spilen me hi namaz për i zetë zotit, të në këto të afrojnë të Allahu, të afërësojnë lidhen me Allahun. Tani sa dim, sa zdim, për sa dine i muë të rash do të me vepru, Allahu ma shumë nuk në karkan. Din ti më falë me iPad-a, pa iPad-a, me telefona, pa qka dhe qoftë, elhamdulillah, anë i mirë bëllë, elhamdulillah, me qka din falë. Me mujtë më mësu kada kada, lë është mirë, pas më në është më mësu, apo mësa në harran, prape harran, vazhdo që ashtu falë. Allahu të rujtë, arë objetë fërë qoftë. Kemi sërish një telefonat, alo? Alo, apo në atë gjën? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, urdroni. Selam aleikum. Aleikum selam, urdra. Shpresoj që të jeni mirë ju dhe nderuari Hoxh. Mirë faleminderit, urdra. Vetë dëshka që bëj Hoxhës dy pyetje, ju lutem. Urdra. Pyetja e parë është, unë banoj në Zvicër që 30 vite. Jam fetar, e zlokë në mazë, jam konë kam qenë në numër 3 herë, në bashkëshorëtë të kam një dyqanë, që ka shes në ushqimore dhe po kam shumë dëshirë për me shku në haqë se vjetë inshallah, Allah ima mundësën me shku po është një problem i vogël se puna se u duft për që dyqenë se e kam su jam njërë se i angazhoj edhe njërë vetën për me bo zanat ja po më këptoni po? Dhe u
Duhet me pas në shqitore të me dhe alkohol, e shes alkoholin. Po e kumbon njët alkoholin vetë sa ta krynë se djallin e kom në punë se punën me mu, vetë sa ta krynë djalli zanatin, e kom në dërmen për me shqit dugojnë sa ma shpet, po e kom qita dhe me shqit, po si vjetë po mi petë mundësia për me shku në haqë, e deshta ta pësë hoxën, a më lejohët me shku se e kumbon njët për me shqit dyqanin, për me shku në haqë, po a jo, dhe është mirë, po kom qef shumë për mu, këjtë kushtet i kom plëcume, me namaz, me gjithat, po vesh që kjo o kam ndalën. Po kam të thënë, s'po mambon, s'po ti që shme thonë, s'po mambon në dëshgjegja për me shku, edhe nuk po më fil për me shqit dugojnë, se kom qit për me shqit dugojnë, po s'po kam, s'po mi për të mundësia, se kom qit shumë pare e nga dyqan, se kom maru dyqanin, e kom përgatit, e kom maru kret, e s'po mujtë ashtë unë mi hupë, mas po këti po mbinë shumë, me mija franga për me hupë, e s'po di qysh me bu, nuk e më ka di qysh me ja bu. A shumë po kom qitë për me shmu në haqë, po me njetën e kom qysh të mi për të mundësia për me shqitë gjyqanit. Kjo është pyte e me pare, a më lejohet me shku, a se më lejohet. A është mje me shku, a nuk është mje me shku. Kjo është pyte e pare. E dyta, është i kom 3 i kena bo do të hola, po me prej një shpi në Zricër. E po dojna me i, po atë shpi nuk i kena gjitha parë, gjitha të hola për me dojnë me pagu, atë shpi se kushton shumë shtrajt, a me lejohet me marë se fmi, këmë bizdu me fmi me djemë, fmi që më dakortit me marë që atë shpi, edhe me tu kretë bashkë, a me lejohet, a nuk e me lejohet. Ju lutëm që të dy përgjitje, dhe i hoxët. Edhe shumë e respektoj hoxhën edhe safin e juaj. A ka mundësi, zotni veç edhe një qast, a ka mundësi krejt në fund, a ju lejohet... Që the me marë thmi me thmi e tu bashkë, qa me marë, qa përdo me marë, kredita qka? Jo, po kredit këto në Zvicër, kredit, se duhet me dhonë për shumë shumë në 35% që duhet me dhonë në dorë, pas taj tjera duhet me marë kredit, me marë për me maru atë shpi. Po e me jetu me thmi bashkë për shumë, se adin më shku djen për shumë u lagë, më mos të pëdhi dëmetin e vetë, ose ku të adionë, e kështu e nga krejtë me thmi e me nuse, e me krejtë, kur të martohen, inshallah, Allah ju jetë imër e shëndet, e martohen për me jetu të gjithë të bashko. A lanejohet, a nuk nalejohet. Mire, kjo është, falim dirit shumë, ty po të përshëndesim, që do të mirë për juve. Po, sa për këtë pytjes parë, unë së më këptu pëse për i ndërlidhë njërën me tjetërën, e kam fjallin, në bëjtja dhe qanët, u dhonja mundësis së praktikantëve me mësu zanatën edhe majtë alkoholit. Kjo pinë ujë me kanë që bëne e farë laboratori kimik, në për laboratori kimike nuk paramendohet mësë me pas alkohol. Apo është një për substancave shumë të rëndësishme, kimikale ma dje, për opravjetat të ndryshme, për ushtrimet të ndryshme, analizat të ndryshme, e tjere e tjere. Ndërsa thije pëse kam më në ndoni falekal, ndoni shqitore, dhe për maja liraki, për maja alkohol, pëse me majtë alkohol? A i zëtë një që jemi mërzanat, ndash në mërzanat të onë, që këtë që jemi, në me shqëtu më qëtë malë që kam lë djenë. Zdi është të lëqka tërkon mëre, ku do lëqkan? Të se ki farës me dhe në zanat atinë, nuk e ki farës. Kjo para. Ana tjetër, ty të interesekje se këtë pyte se bonët e, për bonë e pyte në haqët. Bonë e këta ta kapa, për ndryshet e bonë e për haqë. Shqeqa, nëse ke para tjera, të pa përzira me haram, se të bën pjesë, me qatë dëqanë, bën pjesë, në grupin e personave të cilët e kanë mallin në përzirë halal me haram. Përse që pëpajtan, për më kuptan dhe pëpajtan me te. Tani, nëse ke para që janë vetëm halal, e nuk janë haram, për shambull ndo një biznis tjetër, ndo një pagjes, ndo një rogu, se ku diun, ndo një tyrë tjetër, jashtë kësaj,
atëherë shkon haq. Në veçanti nëse ke haqin e parë, shkon haq. Gjithçy shkon haq. Por, më shkon haq me parë haram. Më shkon haq me parë të përzira. Jo, vëlla. Se di sa kështë qartë. Nëse nuk jemi qartë, më ndësh prapë me pyjtë qofte dhe jashtë emisionit. Njërë që më si marë kodë dëgjuzve të tjerë. Pyjtja tjetër e jotja, i kam dhe para dhe dhe në ble një shtepi. I ke bu bukur shumë dhe para, tjerat nuk i ke, a bën me hy në kredit në për banka, edhe me marë kredit me cincë që i thënë jo atje në Zvicërën, Gjermaninë, Austri dhe Kuflitë Gjermanishtja. Jo nuk ban. Nuk ban. Sepse komata është haram. Sepse komata është pasurin në dytë. Sepse mete e në dytë pasurin që ki halal krejt. Sepse Allahu ka bërë pe harave më të mëdha. Zote ka bërë. Por, të bën një mandryshe. Për shambull, unë pe këtu i të di që të jënë Zvicër atje, edhe në Gjermani, ka njerës, të cilët kam ble shtëpia, banesa, ma gjithë gjami, që kushton shumë 7.1 milion euro, ose 1 milion franga, dhe jenë morë vesh me pronarin e shtëpis, lokalit, banesës, mi a dhonë, për shambull, shumë fillesat 30-35 ose 50% sa i kjeti në përmjet bankës e që shkane atë të i dhe regullat këtë atë nëllë shtetë dhe atë mirë e dhe atë të këtë në regull që më rujtë ligjeve mësë me bëshkirit ligjeve sepse mundën me të dënu e s'ka nevoj e pas taj në kontrat me shënu shumë në tjetër me tha tina me smije dhe te me tha nuk ka nevoj në përmjet bankës sepse një mësliman e banka mërë komat unë bank të paguj paret. A më mësë më shtiti mu marë parën bankë për një të dhanë ty. E unë të japi parët, të paguj, mujë e mujë, ose më rana më të moti, 2 vite, 3 viteve, sa të mirë rëmesh, të qësë parët, tak, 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 të laj. Dhe e bujnë e kontratën, mësë ma qitë një më nëmë në temë, para se më ardatët saktuar me të la parët krejtë. A ka mënësi që shtu? Ka mënësi. Ka shpia? Njerëzit që në halën dërt me shqit dhe ative që interesën një loj garancët që t'i alon dhe t'i thu po, unë t'i loj kush përdo me hi garantus që përdo me t'lon hipotek garantus plus asajna, për pas kësaj mundemi edhe me shkrute në terës e ose të avokatës e ku i kry një ato pun atje me bo një kontrat që mrena kaq viteve sa të më nëshme marrë vesh me të mëra në ujdi për shambull tash nëse jep 35% që për mene, miri bje 65% për shanë për 3-4 vjetë, one, kur bon 4 vjetë, dhe gjdo vit të aloj ka 10%, 10%, 10%, për 4 vjetë të aloj 40% për shanë, ose qështë mirë një vesh, kur të aloj krejt, ma qëtë për mi veti. Por më së më shtetje. Edhe këtë që ka ndodhë, te për shetë shpinë, parët për mërë qëtë njëtat, kur të japit të si për gutë, nuk për 2 milion, 10 milion e rështash, ose 10 milion e franga, së për dynë sen, a ti kanë venon, për të kanë venon edhe ty, dhe zotë është razi dhe të bëhesh me shpi. Për ndryshe, me kredit e me këqarë, që që thetin, nuk është arsyeja ja. Nuk është arsyeja ja, dhe këtë mesjene nëse vjenë të në Kosovë, interesohë gjejë librin tem, fiku i pakicave, apo sfida të muslimonën përëndim, dhe lëpe këtë mesjene, ose nëse ki dikon ta fermë këto që ka orën Kosovë, le ta blenat liber nëse gjenë, bëse që gjenë dikon, e ta siela tja dhe lezën të tupi qaj ka dal këtë mesele. Një herë, dy herë, tri herë lezën ka dal, insha Allah kemi gjithë në te që ka të mushët menje dhe të përshën zemra, saj përket blerje, se kështë kam të tulluar, blerje e shtepive në përëndim, në përmjet bankave, në klapa me kredit. Allah të rujtë, Allah të fërcoft, e ta zjetë hajri një arabi. E marim dhe gjusin e fundit saj për këtë linjës direkte, alo? Selamu alaikum, një mama. Aleikum, selam, urdroni. Pata një pyqe për hozën në dërëm. Po? Pyqem është, a kom së në sërvan, që dhe më thonë në gjatë mojë Ramazan, ku piti kësë parë dherën ditën e fundit,
kumbe i shtar në ujë zemzem. Po mundaj ashtë nëse vapë në ujë zemzem, apo në ujë normal, apo në ndryshem tjetër. E kjartë. Falenderit për pyetjen, nëse nuk keni diçka tjetër, tani merrni përgjigjen. Jo, kështu pyetja. Faleminderit. Profesor. Ujë zemzem, sigurisht se është ujë më i mirë në botë. Nuk diskutohet me selë dhe specifikat që ka zemzemi nuk e ka asë një ujë. Unë përshpesit e Zotë që të kima se vopë. Që ke bu me zemzem? Minimumën për njetën të të mirë që ke pasë. Kujdesin të të për me përdor një ujë që pejgamberi ka lavdëruar shumë alayhi salatu vesselam. E që Allahu e ka nxjerrë prej tokë dhurat për Ismailin alayhi salam. Te baraka wa taala. Është më i shëndetshëm se çdo ujë tjetër. Është më i bekuar se çdo ujë tjetër. Doja mas zemzemit pranohet ma shumë pranohet apo të pi zemzemin dhe mas zemzemit. Pastaj doja pranohet edhe niftarë, ty ti ke bo bashkë mes dy të mirave. E ke bo iftarë me te, me njetë, me qelë iftarë me ujë zemzem. E pejga Amerikanë sallës e lëma o zemzem, lima shori bele. Ujë zemzem është para ta që ka për njeri ju. E Allahu të shkruf se vapë, ka që. Vazhdojmë, profesor, edhe për pak qas të marim e pyjtjet e tjera, që na vinë për mjet SMS-et. Pyjtja radhës, profesor, është kjo. Nëse arim me grumbullu një shumë parave për të kry umrën së bashku me grua dhe dy fëmijët, a është më mirë me kry umrën fillimisht me familje, apo ato para me i rujt dhe me kry vetëm haqin? Ja, haqin e më mirë. Sepse haqin është farës. Umri është së netë, si mbas shumicës u lemave. Por, nëse ta një pare kiti veç për umre, ke i bje që halen o ke bërë që farëzën, ke kujdes. Sepse, nëse ke pare ti, për shambull, sa është haqë ta shpikur, nëse pyjtja për Kosovës, ke pyjtë. 4.000, për të mbi, falim dherit. Nëse ta zame ti ke 4.000. Dhe në gëmirë, Allahu të rojtë, pyjtje mirë o kjo. Nëse ke 4.000 pare, dhe më thonë shumën, sa të duhen për haqë. Dhe me qatë shumë, ti dënë me nda tash me martë, 3-4 antarë të familjes, grune dhe 2000, e me shku në nëmër gati qa që hargjan. Pa gati, sepse ti për pas bileta vë hotelit, ti me pa du të rekofera, se nuk këthehesh, dhe parë ti kim pëjdore, se nuk jena ashtë lirë atje, e ki qef me silë dhërata, e ki qef me blej, ki qef me gëzë vëthmine, me gëzë grune, a i shle gjike e punë, fundet të për qef për shkon, edhe gati që pa që të parë nuk këthehesh. Kjo është e mirë, dhe shumë sevap, ama te ki bërq haqje nëse ke arrit shumën e mjaftushën për haqje. A kështë qartë apo jo? Këtë rast, ndërsa, nësë të zami ki 3.000, i ki 2.000, po si ki ti 5.000, 4.500 haqje, nuk i ki. Qëta, qëto 3.000, thoni, kam 3.000. Po ku dy në prët, ymira së më prët me bodhën edhe 1.500, 2.000 tjera për haqje. Shë 3.000 që kom qëtash, hajde se kam kërri, ama pa du me shku me gru tem në haqë dhe me një thmi, mi përthaku me shtu 3.000, tani bën, kështu bën, me bëhëmërën para haqët, por nëse të është obligu haqët, sepse nëse arrinë shumën e nevejshme për haqët, ty automatikisht të ka obligu haqët. Sigur të zë qatë,
automatikisht ka obligu zekati. E tani ti mëson vetëm mua bën me vonë sadak, o burr zekatin jepe. Po po për paham që me vonë sadak, po për shumë jo sadak, te sadak jep. Me sadak jep natën e ditën jep kur panal, e kur dush, s'ka kohë caktuar, as vend caktuar. Jep. Ama zekatin do të më la. E njërës t'i pështilin 30-40 vjet kur zëqat nuk ala a për shde vet ka dhanë sadak edhe këtu na umre është na file hadje është farës të ka obligu zëqati zëqati njepe të ka obligu hadje, hadjin kryje pas të ka obligu hene nën teke para jep sadak bën numre. Atër, kalojmë tek një çështje tjetër, një dëgjues të pyetot, profesor thot, a hyn edhe femrat muslimane me mbulesë, do të thonë në hadithin e pejgamberit alayhis salam ku flet për ato gratë të cilët i mbajnë në kokat e tyre floks sikur gunga e devës. Po, për gratë muslim, për gratë lutë ka fjalën, e ka fjalën. Pejgamberi nuk ka fol për gratë të cilat dalin të qesin shesh. Qka ka pare, mrape, nalte, poshte, s'ka folë për tu. Për tu, ka thonë një hadith, ka thonë për tu, bilip ma pak se për tu, ka thonë, dy lojë njerëzish, nuk e kanë pa të metit tim, ama kanë me ardhë. Nisa on, are jaton, kasi jaton, gra dveshne, deshne. Dhe në kokat e tyne ka asni me të lëbëkht. Dhe gungët i kanë ma e kreje. As dveshne, as deshne. A jenë shtu motra tonë asët? A futën shtë hadith? Me thot desh, ku pëm që deshte, së pëm që atë që e kom një bluz, e kom dy, ka 4-5 tesha në trup. Me thonë vesh, që e vesha? Që e vesh është ta? Ku vesha jo? Pra asë vesh, asë dish. Pastaj edhe nëse mbëllon një pjesë madhe trupit, a zami e ka këmishën deri të shëplak e dorës, po që e këmishë është i dukshme, krejt që ka komrena i duket. Ose nëse ka festanin e gjatë, krejt që ka në festan i duket. Pra asë vesh, asë dish. Këtu ka thonë se këm pa, edhe kanë me ardhë. Nën dë, në burra, të cilët i bajnë me vete do shkopej si bishtat lëbve i rrahin njerëzit me to. E që ka për qëllim? Po shtetë të zullum qare që përdorin policin me kësifar që thënë këtina shkopit me shkopit, policis shkopit policor e që i rrahin qëtëtart ve që i mënët. E këtu e më bëshajt këja metit. Pra, gungë atë është për qëllëhim, kur maj e kreje, e vendos flakët, e vendos më vrejt për s'lartë. Pse ko përdur gungë se për dëngjanë devës dhe vrejt larga jo? Vrejt largë. Nuk i ka hije, nuk është etike minimumi e një femra muslimane më veshë. Me bu flakët është. Pa. Dhe me thonë hyjë, dhe me thonë hyjë, pa. E, një dëgjus thot, po e bëj këtë pyetje, ka dërgu javën që shkoj, thot, ndoshta tash është pak vonë, po për rastet të tjera, thot, po më intereson. Profesor, thot, dua të pyes, sepse nuk e kam shumë të qartë, thot, me rastin e festave të Bajramit, a është më mirë fillimisht me vizitu varezat, apo me shku në shpe, thot, a është kjo traditë muslimanve, apo si vlerësohet? Ja, vizita e varezave pas namazit është bidat, nuk ka për fest, nuk ka për sinetit. Për sinetet e kemë përmenë sa herë, për sinetet është mi vizitue të gjallë. Bajrami është për gjallë, nuk ka për të vdekun. Bajrami është gëzim, është fest, pas një muaj e adhurim për kushtim ndajtë madhe dhe zëtë. E kush ka agjeru, kush e ka adhuru Allah, kush e ka përkushtu Allah, gjallë, familja, i vdekë në kry punë e tina. Ta është qëta e rabtu, vlazën e motra, përnde qaj kehe, ata kanë agjeru, ata e në përkushtu, ata e në lodhë. Për ta bajrami, da i du të me bajram me ta, dhe ata me ty, e ju me të vdekun. Anë të gjatë ditës ka tane është të vdekun, ka tane është ka të vdekun, s'ka behane.
por gabim, gabim, gabim. Nuk e di ka një erdhë kjo. Nuk e di kush për imësan, apo kush e kam su, kështu miletin ton, një pjesë miletit ton, prej vërreza me shku tek, prej gjami me shku tek vërrezat, prej bajrami tek vërrezat. Kush imëse kështu? Ku e mërën të pëndinë zëvëtët në gjatë tjilë? Po. Aliotët një dëgjus me imbajtë në korniza emrin e Allahut dhe të profetit Muhammed. Sallallahu alaihi wasallam. Lejohet, anë pëse kapi lemat cilat e kanë urrejtur, por lejohet. Unë nuk shëfë që ka diqka të... Nuk shëfë që ka diqka të ndaluar. Po. Vazhdojme një pytje të radhës, të profesor, thotë, gruaja muslimane, a duhet ta ketë dert, thotë, mos pranimin e mbuljesës, ashtu si që kemi dert edhe veprat, mos pranimin e veprave të tjera? Ha, gruaja muslimane, a duhet ta ketë dert, mos pranimin e... Mbuljesës, ashtu si që janë dert edhe mos pranimi e veprave të tjera? Po, pytje mirë është, ne çdo vepër që e boj, të jashme dhe të mbranshme, Vrashme kom fjallin për nga njeti që nuk vrejhet, tjashme që doket. Dohet kujdesimi që ta bujmë për Allahën së pari, dhe në detalusim Zotin ne pranoj. Kaq, për ata edhe muslimon kur mluhen, thonë a Zot pranarën bëllese. Pra pranën të akim për hatër tënë. Për hatër tënë. Po. Një tjetër dëgjues thot, jemi të obliguar të japim selam, a duhet në fakt sa herë kalojmë nga varrezat? Çfarë po thonë? Ai, a? A duhet t'jap selam njeriu sa herë kalon tek varrezat? Është sunnet. Po, është sunnet me dhon. Me dhon selam pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, "Assalamu alaykum al-hadiyare min al-hunine wal-muslimine wa inna insha'allahu lil-lahiqun." Esë lëllohë, lëna, valëku me lafje. Sepse është edukat me ta. është kultur me ta. Me dhanë selam, vëllëzërve tam. Ata vëllëzërë tam, me dhanë selam atyne. Po. Një pytje rëtë abdestit, të profesor, kur njëri ju pastrot komplet, a konsiderot se ka marë abdest? Po, gjithësës. Po, edhe një pytje... e fundit për sonde thot hoqë thot po më intereson mendimi jytë rrëth trendit të ri që në Kosovë thot të rinjët kanë dëshirë me pas pak fëmi ndërko që thot në të kalumen prindritan, gjyshritan kanë pas më gati thuaj se shumë herë dhe ga 6, 7, 8 dhe 9 fëmi dhe kjo thot si kur ka fillu gradualisht të mplakët dhe të paksohet populli jynë a mund tjetë thot kjo dhe ndo një plan nga jashtë. Po mund, po pa jashtë të, pa jashtë të kjo. Po kje pa jashtë të është. Po këta ka njerë ka panisë komunizmi, dikon ka qenë, dikon ka 80, vite 80, 90, 80, ka mesi 80-ave, fillimi viteve të parë 80-ave, ka vazhdu deri nga të 90-ave, ka qenë një trend, ka qenë, kështu në top list, thuj, pej atër pej ish komunistave, krerëve komunistë. Sepse të rishte një partijë, një televizionë, një programe, tjere, tjere, ku një gazetë, ku dihën, mas bani shumë fëmi. Nga se ne ishëm shqiptarët në ishë Jugoslavi, që mas shumë të bani fëmi. 5 e për pjetë. Dërsa 5, në atë ko, me hike të Sërbisa, përgë Slovenisa, e ke gjithë 2, 3, 5, 6, ku dihën. Në të rishtë, sistemi komunist, politike aty në mas mila mështu shqiptartë. Kaleja jo. Tarë pas luftës të unës lirimtare, erdhen përëndimohet. E vazhdojnë një të njëzë. Një të njëzë vazhdo. Edhe atë që ma ketë që më shmeni edhe një pjesë të liderve tanë, të njerëzve me ndikim vendin tonë, që mësë lindë. E që pëtë pëngon ty nëse lindën, të që pëtë pëngon kalëzëm, që pëtë pëngon ty të mi e mi. Por apo me ditën ty qatë pëngojnë të mjemi. Qatë pëngojnë. A ki shërë, a hajpë të mjetë mi. Por nëse nuk e hajrë shërë nuk i e vla. A hajrë komën si me pas. Dhe shëftash, që është këthejnë senet,
kur e më han një nimet Zotit, ta vjen Zotit me lyp, ama nuk të gjen. E shëf, je kalla blake, je shumë përbone, tani, qysh është orë koha tani, vesh tash tash, 2019. E lërëm e nëse vazhdojnë shë 2020. Kanë me bërë që ata lider, që do t'jenë gjallë, në 30, në 40, në 50, nëse vazhdojnë shto fjalla, kanë me bërë ftes e thiri, në atë ditë aman o ju njerës. Lidhni ma shumë, se o zbrazë Kosovë. O zbrazën shkollët. O mbëllën shkollët. Fshatrat të tëra pas njeri. Gjamiat thot, kishat thot, shkollat thot, rrugt thot, s'ka njës. S'ka njës. E tani dikur rruna zët, do shta thëjnë, po edhe më skofshin, dhe një më së shtofshi, vesh me ma pej kume diku, pej Afrika, pej Azia, sepse nuk rrni një vend ku nuk ka njëz, e vend është gjungull. E vend është gjungull. Evropa ka bo thirje shumë, ka pënu shumë, për me ndalë shtinë e popullatës. Ama tash e kanë këthin të këndër të. Tash më nuk pëmundet me i bindë poplën e vetë, për me linë për dëtërojt me martë hujtë, me përzi farën, me përzi etnitë, me përzi kulturat. Se s'ka këshë përna, s'ka këshë përna fabrikë, s'ka këshë gëra traktorët të në fushë atje, s'ka këshë anëzirë kumpirat e laknat e s'ka këshë. S'ka fëqin punëtore. Ma dhe fëqin intelektuale, s'ka mjekë. Imaginat e Gjermania, për fëqimat forta në botë nuk ka mjekë. Nuk ka mjekë mjaftu shumë. Dohet me marrë shqiptarë. Pra, gjithësësia strategji politike huaja, e jashtme, e pranuar, e pëlqyer, dhe fërmzuar, e fryer, dhe pejtonëve, pe shkërpamësave të tu, e që në ta i quaj me keqardhja dëshmën të vatanit, dëshmën të kombit. Nuk edhe vatan, nuk edhe kombin e vetë. Sepse ai që do kobën e vetë a dhenë është i dënë thmin e vatanit. I dënë me pas të thmi ka lirë, rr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 
që ta janë pasurija popullit, që ta janë pasurija vatanit, që ta janë. A që do vatanin, do një pas shkollat plet me nxansa, më dëtyru me shtu në shkolla, me shtu klasën në pinzen. A që do vatanin, a do në përlagje me pas plet mi, ka pas ka gjasht. A që do vatanin, shka një stimulen me lindë. Nëse ka pushtet, pra qeveri, edhe i stimulen me meshtesa, me ndima sociale, cikur se për shambull ka vepru Serbia. Nëse linë vëfmije mërë 100 marka, 100 euro, nëse linë 200, 3 kodiune, mërë parët majme. Sepse ka vrejt, për tash, do shte edhe ty një ka bovan. Kjo është keq për një. Fmi dohet me shtu. Fundja fmi është mërk, është pasunie vlati. është pasunie shtrejt. E rrisku, është dorët Allahut mare, dorët Allahut, dhe ti kofë shë falë. Fa. Atër, profesor, kjo ishte pytja fundit për sonte, faleminderit shumë. Të ndëruar të gjuhës, kjo ishte tëra, ju falenderojmë të gjithë për vëmendjen, inshallah, takohemi javën që vjen, deri atëherë, mirë mbetje.